Vetëm pak ditë përpara referendumit të Partisë Socialiste të dërguarit e kryesisë së kësaj partie, Ermonela Felaj dhe Blendi Klosi janë takuar ditën e sotme me drejtuesit e strukturave të kësaj partie në qarkun e Beratit. Ditë përpara referendumit të Partisë Socialiste të dërguarit e kryesisë së kësaj partie, Ermonela Felaj, ministre e Shtetit për marrëdhëniet me Parlamentin dhe Blendi Klosi, ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë, janë takuar sot me drejtuesit e strukturave të kësaj partie në qarkun e Beratit. Të shoqëruar nga deputetët e majtë të këtij qarku, Felaj dhe Klosi, duke folur me socialistët e Beratit, folën mbi rëndësinë e procesit të referendumit për këtë parti. Qarku i Beratit ka dëshmuar që këto 25 vite se është mbështetës i Partisë Socialiste. Ne kemi një armë të zgjedhur nga votat e socialistëve, të thjeshtë që është e gatshme të përballojë çdo betejë elektorale, shprehu Klosi. Dita e zgjedhjeve është dita që do të dëshmojnë se cilat ishin reformat tona dhe se sa të rëndësishme ishin ato për vendin. Për disa arsye është i rëndësishëm referendumi datës 9 prill. Në radhë të parë, ne jemi të bindur se atarësia Partisë Socialiste mbështet qëndrimet e Kongresit Partisë Socialiste. Mbështet qeverisjen e mirë dhe shumë mirë të vendit nga të zgjedhurit e Partisë Socialiste. Të dëshmojmë që Partia Socialiste, si asnjë forcë tjetër politike në vend, dëgjon qëndrimin dhe statut e kemi të saksionuar të antarët thjeshtë saj. Pra të gjithë ne bashku kemi votuar për kryetarin e Partisë Socialiste. Dhe në referendum të shkojmë gjithë në zbashku për të ratifikuar vendimarrjen e Kongresit Partisë Socialiste. Duke u ndalur veçanërisht në procesin e reformave që ka ndërmarrë kjo qeveri, Klosi u shpreh se pushteti po konsumohet si pasojë e këtyre reformave, të cilat nuk kanë pasur ndarje mes të majtëve dhe të djathtëve. Kemi ndërmarrë shumë reforma dhe kemi thënë dhe nuk do të lodhemi kur duke e thënë. Ne e pranojmë se një ditë do ta humbasim mandatin për të qeverisur, por kjo ditë do të vi sepse ne po bëjmë reforma që po e konsumojmë pushtetin. Duke u përpjekur të transformojmë vendin në çdo sektor, dhe për të gjitha këto dua mendimin e anëtarëve të thjeshtë të Partisë Socialiste. Por reformat e bëra nuk kanë qenë ndryshe për të majtët dhe ndryshe për të djathtët, ka thënë Klosi.